Nga 1 maj, qytetarët janë vënë përballë një sfide të re, e cila i ka krijuar jo pak vështirësi marrjen e shërbimeve në mënyrë elektronike nëpërmjet platformës e-Albania. Në një intervistë për Adrianet, juristja Merita Cela Dakovelli zbulon arsyet pse kjo vendimmarrje është ndryruar në kosto të shtuar, vonesa dhe rrallë për qytetarët. Problematikat që unë parashikoj janë kostoja e lartë dhe sorollatjet e qytetarëve. Si e parashikoj këtë gjë, sepse në disa shërbime i kemi bërë tashmë, kanë qënë bërë online, si që shërbimi pranë ASHK-s, pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, një praktik, një regjistrimi, një vendimi gjyqësor, për fitim pronësi, apo regjistrimi një pjesëtimi pasurie, apo kërkesa për marje certifikata pronësie, kartel dhe hart, ne aplikojmë online për në emër të qytetarëve, aplikohet njëherë, supozojmë vendimi gjyqësor, pastaj aplikohet për shërbimet e tjera. Në shumë raste, mos të them që në 90% të rasteve, përgjigja që të kthehet nuk është ajo për cilën ke aplikuar, pra të vjen një përgjigje tjetër, pra shërbimi nuk të shkruar dhe ty të duhet ta ripërsërisësh, dhe përkthyer kjo tek qytetarët, është e pa mundur që qytetari ta kryej vetë. Unë vetëm tash i duke ardhur nga gjykata për në zyrën time, 2-3 qytetarë me në dorë me EKG apo që i duhet që të aplikohen, që të aplikonin, kërkonin për shërbime në sportele të ndryshme. Pse? Sepse kjo duhet të skanuar dokumentacioni, duhet kthyer në PDF, sepse i tillë sistemi e kërkon në PDF, pastaj do ta lidhësh të dokumentacion në PDF për të bërë aplikimin, të gjenerohet aplikimi dhe ti të duhet të bësh pagesën e cila do bëhet pranë postave, dhe i njëjti dokumentacion që ti ke bërë aplikimin, do ta çosh dhe fizikisht. Asgjë nuk është për mua, madje, nëse pranë një sporteli ka qenë një specialist i cili ka qenë i specializuar sepse bënte atë punë dhe do të të kthente një përgjigje. Sot qytetarët do rrinë në radhë pranë postës, do rrinë në radhë pranë profesionistit që do t'i kryej shërbimin në emër të tyre, do t'a kenë me kosto më të lartë, se në qoftë se një certifikat do t'a merrnin me 50 lekë të reja, do të paguajnë më shumë se do t'a qenë dhe pranë postës. Vetëm janë zgjatur procedura, nuk është shkurtuar asnjë procedurë. Unë më shumë e përkthej këtë që ka nevojë qeveria, sepse për mua kur e kanë parë që shërbimi pranë ASHK-s nuk ka sjell asnjë lloj mirësie. Ty të doli ministri i drejtësisë dhe të tha që ka korrupsion, sepse u mbyllën sportelet për t'i prerë rrugën korrupsionit. Dhe mbas një viti që ishin mbyllur sportelet, ministri i drejtësisë del në konferencë për shtyp dhe thotë që në kadastr në ASHK-n e Durrësit janë të gjithë të korruptuar dhe do të gjithë specialistët i pezullojnë nga puna. Pra, nuk ndërpre korrupsioni, nuk ju ndërpre rruga, dhe shërbimi ne shohim në përditshmëri se çfarë heqim për të marrë shërbimin. Qytetari e ka thuajse të pamundur që ta marrë shërbimin dhe kostoja do jetë shumë e lartë, kozgjatja shumë e madhe dhe nuk ka asnjë lloj aksesi që në mënyra të tjera të sqarohet pranë në specialistit për katës. Aktualisht është funksional në portal? Ja, unë kam aplikuar pranë në Albanisë tashti që erdhët juve dhe urdhëro si e ke. Deri në orën 10 punoj, por nuk më merrte aplikimin, pastaj më thoshte duhet të rifuteni përsëri, e lash gjysëmore që të rinë të pejzull që të ri freskoja faqen. Kjo një qytetar që të vjen që të ta kërkoj shërbimin, duhet të ri të prejsi të ri freskohet faqa, pra, sepse punojnë të gjithë për një herë. Pra kësë pare duhet të ketë pa tjetër internet për të kryer aplikimin, pa. Dhe kjo është një kosto. Pa. Pikës e dyti duhet pa tjetër të ketë të pak të një telefon që i mundëson këtë që ju thatë, pra skanimin e dokumentacionit, pastaj futje në portalin një Albania, për të gjeneruar edhe rrallë në post? Pa tjetër, absolut. Jo, asë njërës ka që në gjithë procedura online.
Sepse pagesën si do ta kryesh? Nëse ti pagesën do ta kryesh pranë telefonit, do të thonë nëpërmjet të po online, duhet të kesh një llogari bankare të mbushur me lekë dhe komisioni është shumë më i madh se sa komisioni që ti paguan në postë. Ti në postë paguan komisionin për pagesën, paguan dhe dërgesën. Bën dy pagesa dhe nga ana tjetër mua më duhet dhe deri tashti edhe kur kemi marrë certifikata online un kam pasur çështje gjyqësore ku gjyqtarët certifikatën online e kanë kërkuar dhe fizika. Pra, unë e kam marrë si shërbim nëpërmjet kam shpenzuar kohë njërën tjetrën e kam marrë nëpërmjet shërbimit online dhe nuk më është investuar sepse këtu kene kur del një udhëzim një udhëzim nuk mund të prevaloj mbi një ligj ose mbi kodin e procedurave civile që thotë që prova duhet të jenë origjinale. Të gjitha këto gjëra duhen bërë në mënyrë harmonike që të funksionojë. Nga ana tjetër, ajo që juve ju shqetëson është që shërbimi nuk është pranë qytetarit. Qytetarit i janë gatruar këmbët më keq, i është rritur kostoja, investon më shumë kohë dhe në vend që të shkojë pranë sportelit të gjendjes civile, të cilin e ka afër lagjës së vet, ku banon dhe vërtet që është shërbim pranë qytetarit, do vi pranë një profesionisti, cili do normal sepse do kryej, do bëj punën e vet dhe do marri atë koston që ai mund të ketë vënë. Pra, është më e lartë kostoja drejtuar se ashtu ta kërkon sistemi dhe kostoja e shërbimit që do t'ja bëj specialisti për katës ose profesionisti për katës. Çka do thotë shpresat në nevojën të pikë janë të penalizuara, sepse nëse duhet të kesh një llogari bankare, do duhet patjetër ose do shkojnë ta bëjnë ose do shkojnë ta bëjnë në postë. Jo, llogari bankare mund të ketë dhe ai që s'është i punësuar, mund të ketë një pension, por që vetë mirëmbajtja llogarisë bankare në vit ka një kosto, një X kosto, 12.000 lekë të vjetra, sa mund të jetë ajo mirëmbajtja, pranë që kostoja bankare, kosto komisioni bankar, ose nga ana tjetër do t'i duhet që të shkoj pranë postës dhe të paguaj komisionin, sepse edhe atë që ai do ta bëj pagesën që do ta bëj nëpërmjet telefonit, supozojmë që është dikush që ka llogari bankare njërën tjetrën dhe di ta përdori, prapë do ta kërkoj fizikisht dhe do shkoj se s'bën tek posta. Nuk më duket. Absolutisht, në çdo vend të botës, kur testohet një shërbim, e para ka një periudhë testimi të shërbimit, por si ke ne që vinë gjërat, vendos ai që është lartë dhe bëhet fakti kryer, dhe ti gjindesh për para faktit të kryer, por ne kishim një shërbim që nuk po funksiononte për shkaqe të tjera. Dhe çfarë u bë? Jo vetëm që nuk u riparuan shkaqet për të cilat nuk po funksiononte ky shërbim, por u shtua numri shërbimeve që bëhet online. Faleminderit. Lutem.